Tash jam të planifiku me shku në Umbra, bashkë me prinderit, edhe teme edhe burën. To është praktikisht i hapi e parë. Ndiqysh nuk jam të shku shumë radikal, por shkojmë në Umbra, ose këtë vit, ose vitin arshëm, edhe masën edhe në Haqpseo. Jo, këtë muj, unë ndjej shumë lehtë, edhe në fakt kam shumë ma shumë energji, edhe shumë ma shumë vullnet për me punu. Unë këtë muj, se cili muj Ramazanit, kur jam të punu, jam të dediku personat cili kanë vërtet nevoj. Dhe më thënë, këtë muj është mesaj. Une veç besimin e Zotit, me pastru veten, me lutë prej Zotit, dhe më thënë, dëshira cili na kemi, me provu me qenë sa ma pastër, me dalë, dhe më thënë, me përfundu këtë muj, dhe më thënë, me namaz, me agjerim, do më thonë me kujtimi e Zotit në cili moment, cili na këmundemi ajdin, dhe une edhe veç me prit, do më thonë, pozitiviteti, do më thonë, prej janën e Zotit pas Ramazanit.